Marrëdhënia institucionale mes Ilir Metës dhe Lulzim Bashës ka pësuar një krizje të fort, kur palët ka nisur sulme të ndërsjellta mes tyre. Kreu i shtetit ju përgjigj një akuze publike të numrit 2 të demokratëve Gazmend Bardhi, në lidhje me vendimin e gjykatës kushtetuese për zgjedhjet e 30 qershorit 2019 dhe mbi rolin që presidenti i Republikës ka për të vënë në lëvizje kushtetuesen për të shprehur mbi legjitimitetin e një procesi zgjedhor. Ilir Meta i zhveshi nga pozicionet politike në PD Lulzim Bashën e Gazmend Bardhin, duke i konsideruar të dy si deputet të thjesht, një përcaktim që muajt e fundit ndaj Bashës e Bardhit e ka bërë Sali Berisha dhe antarët e Komisionit të Rithemelimit. Stop gënjeshtrave të deputetëve Lulzim Basha dhe Gazmend Bardhi për vendimarrjen e gjykatës kushtetuese për votimet e 30 qershorit 2019. Deputeti Bardhi gënjen kur me vetdije të plotë dhe në mënyrë të përsëritur deklaron se gjykata kushtetuese na paska thënë se subjekti që vënë në lëvizje gjykatën kushtetuese nuk duhet të ishte Shoqata e Bashkive, por presidenti i Republikës, duke i dhënë kështu mundësinë presidentit që ta inicionte procesin në këtë gjykatë. E ftojmë zotin Bardhi që të na e lexoj se në cilin paragraf gjykata kushtetuese e paska shkruetur saktësisht atë që ai deklaron se gjoja po të ishte paraqitur kërkesë nga presidenti, gjykata kushtetuese do t'i shpallte antikushtetuese zgjedhjet e 30 qershorit. Duke cilësuar gjuhën e përdorur nga Meta të njëjtë me atë të foltores së Sali Berishës, Gazmend Bardhi i lexoi Metës nenin ku presidenti i Republikës përcaktohet si institucioni që vënë në lëvizje gjykatën kushtetuese. Presidenti nuk mbajti premtimin për të shkuar deri në fund të vërtetës kushtetuese për zgjedhjet lokale të 30 qershorit të 2019-s. Ai nuk ju drejtua gjykatës kushtetuese për të provuar se kishte të drejtë për shtyrjen e zgjedhjeve. Gjuha e foltores nuk mund të jetë kur gjuha e institucionit të presidentit, pavarësisht halleve të përbashkëta të Ilir Metës, Edi Ramës dhe Sali Berishës. Duke uruar punë të mbarë presidentit të Republikës, i sugjeroi lexim të kujdesshëm të vendimit të gjykatës kushtetuese. Gjykata vjen në lëvizje me kërkesë të presidentit të Republikës, të kryeministrit, të jo më pak se një të pesës së deputetëve, të avokatit të popullit dhe të kryetarit të kontrollit të lartë të shtetit. Pas deklaratës së Lulzim Bashës nga foltorja e parlamentit se Ilir Meta është pjesë e trekëndshit të Bermudës, së bashku me Edi Ramën dhe Sali Berishën, marrëdhëniet e tij me kreun e shtetit janë të tensionuara, me përplasje të vazhdueshme publike. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.